Të nderuar shikues, jemi rikthyer në studio për të vazhduar më tutje me pjesën tjetër të emisionit, me të ftuarit në studio. E në fakt sot kemi nderin që të kemi dy studentë të Fakultetit të Shkencave Mjekësore që studimet e tyre i kanë vazhduar në Turqi dhe janë rikthyer sërish, domethënë në vend, për të na treguar për kontributin e dhënë atje. Është nder që në studion ton të kemi Arditën dhe Diturimin. Përshëndetje, mirë se na erdhët. Mirësevgjeta. Përshëndetje, mirësevgjeta. Faleminderit. Faleminderit juve që na keni nderuar dhe në fakt që gjithmonë na nderoni me prezencën tuaj në emisionet tona, është gjithmonë kënaqësi për të folur për aktivitetet tuaja. Dhe në fakt jeni ndër të paktët të ri në vendin tonë që jeni kaq shumë aktive dhe që merrni kaq shumë iniciativa për të mirën e shoqërisë. Faleminderit shumë për këto fjalë mira dije. Faleminderit shumë. Jam shumë se për ne. Energjinë tonë jemi munduar që ta shfrytëzojmë për mirë. Si për kontribut për shoqërinë, po ashtu edhe për avancim personal, për avancimin. Sigurisht, sigurisht që po. Në fakt unë dua të fillojmë të flasim me takimin apo vizitën tuaj të fundit që e kishit në Turqi, në qytetin Ankaras, ku ju vazhduat studimet të juaja për mjekësi përmes programit Erasmus. Le të themi si kaluat? Nuk e di nëse do ketë gjua shqipe fjalë për të përshkruar eksperiencën atje, sepse ka qenë një eksperiencë e cila i ka të kaluar gjithë pritshmëritë e mia, apo dhe të diturimit besoj, sepse ashtu si që jemi rritur në anën profesionale, jemi rritur edhe në anën personale dhe gjithë shka atje ka qenë e re, shumë inovative, flas për mjekësin, por edhe për jetën e përditshmërisë. Ka qenë një eksperiencë e cila mund të them që na ka dhënë shumë, më shumë do thoja nga ana mjekësore, sepse do përmendja këtu autopsin, do përmendja këtu transplantin e mëlçisë, që nuk do besoja që këtu do kishim mundësinë për të hyrë si student, do shta si mjek të ardhshëm, po, por si student për të marrë pjesë një autopsi dhe në një transplant mëlçisë me një nga mjekët më eminent të Turqisë, të Ankaras, do thoja që është një eksperiencë e papërshkrueshme. E jashtëzakonshme. Jashtëzakonshme. Diturim, si do e kishe vlerësuar këtë eksperiencë, këtë përvojë të re? Pjesa e Erasmus Exchange Study, që kemi ndjekur ne për një semester, ishtë një ndër eksperiencat që rralë mund përshkruhet edhe rralë se mund të rijetohet, realisht, si për nga ana profesionale, si për nga ana jetësore në Turqi që kemi qenë ne. Pasi nuk është herë e parë, besoj edhe Arditës nuk është herë e parë që kemi qenë në Turqi, por kemi qenë herë e parë si student edhe vendosëm që një semester të mos vim më në Maqedoni, do me thanë, derisa ta kryim, të mos kthehemi. Dhe ashtu ndodhi realisht. Por për nga pjesa profesionale, nuk di, do me thanë, gjitha ne ato qka implementonin atje, ato me të cilat mjekët në mundoheshin të në shpjegojnë në mënyrë më të mirë të mundshme, me gjithat staf mjekësor të përkryer dhe me gjithat ato mjete inovative nga më të fundit, qoftë nga robotika, qoftë edhe nga elementet tjera të cilat ne këtu vetëm në për libre i kemi parë, pasi një pjesë shumë e vogël implementohet realisht këtu tek ne, qoftë në të tofë ose qoftë edhe në qendrën klinike universitare në Shkup. Kështu që për ne, fillimisht si student të mjekësis, ishte një risi shumë e madhe, pasi vetëm nëse mendojmë të rikthehemi qoftë për një trajnim të shkurt, ne mund t'i rishohim ato. Kemi pas eksperienca të ndryshme, por pjesa që më kalon më shtypje ka qenë pjesa kirurgjisë. Pjesa kirurgjisë edhe aty e parë se një farë mënyre e ndjeja veten tek pjesa e kirurgjisë, më flenë do me thonë profesioni t'il, por në t'arë me ndoshojmë si do rjedhin gjërat. Ishtë pjesë që në krasim me këtu këtë këne, atje ishte më ndryshe nësi nga aspekti i organizimit brenda të pacientve, po ashtu edhe të këpjesa e mjetëve dhe teknikave sa më të reja që munduane t'i futi në përdurim. Dhe vinin, duke që jenë në atje, vinin trajnuese nga shtete nga Amerika dhe nga Rusia, që t'i trajnonin edhe specializantët atje. Shu që për ne ka qenë 2-1 kjo, pasi edhe ne kemi përfituar nga ata. Nga pjesa e jetës, do me thonë, gjithë e njohim Turqinë, nuk të mungon dhe nuk ke mundësi që të ankohësh për diçka, qoftë transport, qoftë ushqim, qoftë evente të ndryshme që kemi marrë pjesë, me të cilat besoj se edhe do flasim. Do flasim, sigurisht që po. Ardita, në cilën pjesë, dhe ti në kirurgji e gjete veten më tepër, apo në ndonjë drejtim tjetër mjekësor? Të them të drejtën, jo dhe aqë,
Jo dhe aq, kam vizituar edhe repartet e pediatrisë, edhe pse nuk e kisha në program të vizitoja repartet e pediatrisë, por mirë po pasi që edhe diturime e përmendi, të flenë në shpirt diçka edhe do që ta përjetosh edhe dikun tjetër atë gjë, doja që ta shoh edhe aq pediatria si funksionon dhe me të vërtetë që më kanë lënë përshtypje, dua të theksoj edhe faktin që në pediatri ishin të gjitha profesoresha dhe ndoshta ajo edhe më ka bërë të familiarizohem më shumë me atë repart. Gjithashtu mua edhe jeta dinamike më pëlqeu atje. Nëse flasim jashtë jetës profesionale, jashtë mjekësisë, jeta dinamike e Turqisë ndoshta është zorë për dikë të adaptohet pasi shpërngulen nga Tetova si një qytet shumë i vogël dhe i qetë, le të themi në përgjithësi, mirëpo Ankaraja me 7 milion banorë të jep atë fuqi që të përballosh dinamikën e qytetit në një farë mënyrë apo në tjetër. Dhe kjo më ka ndihmuar që të rritem edhe personalisht, sepse në fakt ti ke në dorë jetën tënde aty, ti je përgjegjës për jetën tënde. Këtu do shkosh në shtëpi, i ke prindërit, do flasësh, do e ke bukën gati që të ka përgatitur nëna, mirë po Turqia është një vend që është përngulesh vetë dhe e ke në dorë gjithën vetë, është ndryshe dhe pa dyshim që të rritë personalisht. Po, këtu doja të kaloj, do me thëmë pësh me pavarur, rritësht edhe profesionalisht edhe në zhvillimin profesional, por edhe në atë personal, kam përtypje dhe kjo është një pozitive. Realisht kemi jetuar jetën e studentit. Këtu nuk e kam jetuar jetën e studentit, pasi në të tovë 3-4 herë në ditë në binte rrugat që të vi, nuk e jetoja edhe atë je pjesën të shioj studimet vetë. Edhe, si tha edhe Ardita, do me thonë, qoftë ushqimi, qoftë teshat, qoftë gjithë shka, menaxhimi me të holla, e gjitha vareshte nga ne personalisht, prej teje. Edhe në një farë forme këtu e pak të më për mua, e kemi mësuar edhe e kemi parë realisht vlerën që do të thotë të kesh një nën edhe të kesh të përgatitura gjithë shka gati. Atje gjithë shka i kemi bërë vetë edhe tashtë besoj se pak ma mirë e kuptojmë dhe mirë kuptojmë kur thomë për shembull nënat jemi lodhur ose këtë nuk mundem. Vlerën e familjes apo të prindërve. Në fillim si e pritet lajmin për të shkuar në Turqi? Unë kam prit një vjetë. Pandemia, si çdo plan tjetër edhe si çdo event, çdo rrugë të botës e ndryshoi dhe e ndaloi, ashtu ndodhi edhe me ne. Unë kam prit një vit, dy semestra edhe nuk kishte ditë që nuk shkoja te koordinatorja jonë, të cilën e falenderoj shumë zonja Shpresa Ademi, shumë na ka duruar, e falenderoj për këtë pjesë, pasi çdo të dytën ditë unë i shënoja, a ka ndonjë lajm nga Ankara, edhe njëherë më tha, si mendon sa të shkosh në këtë kohë pandemie, thash, a do e marrësh vaksinën këto gjërat, atëherë ishte pak më ndryshe do me tha, por për ne të mjekësisë nuk diskutosht e kjo pjesë, dhe thoja gjithë shka do bëj vetëm të shkoj në Turqi, dhe në Erasmus do me thanë, aty ishte esenca, desha dhe doja që ta përjetoja jetën e studimeve. Jetën e studimeve qofte edhe për një semester, ta përjetoja atë ndjenje se si është t'i është student, se si është një vend të huaj të përshtatesh, se ti nuk ke zgjidhje tjetër pa mos u përshtatur, nëse ti nuk mund të përshtatesh, ti thjesht mund të largohesh, por thjesht një vit lodhje, një vit pritje realisht, edhe pandemia e bërit veten, por... Ja vlejti gjithë kjo lodhje? Ja vlejti, seriozisht ja vlejti, dhe pjesa e lajmit se, okej, jeni pranuar, këtë semestor do shkohet, semestrin dimëror, do me thamë, ishtë lajmë shumë i gëzushëm, shumë i mirë për mu, edhe e mendoni më ardhitën kur do shkojmë tash. Okej, kjo na erdhë, letter of acceptance e morëm, tash kur do shkojmë? Do shkojmë një javë, do shkojmë edhe dy ditë, edhe gjithmonë ato principet tona, do shkojmë pak më herë që t'i bëjmë punët në kohë, të mos ngelim i prapa qoftë me dokumente ose me gjëra të tilla, dhe ashtu ndodhi. Ne kemi arritur atje ditën e shtunë, ditën e diel, domethënë u stabilizuam në përbanesat tona dhe ditën e hënë me njëri mi paraqitur në rektorat dhe ditën e marrë kemi filluar në repartet në spitale. Ardita, si e pritet ti? Them drejtën Ardita derisa mu drejtua një shoqe një ditë edhe më tha, shiqo tha se e vlerësoj dhe admiroj shumë guximin tëndë. Edhe unë ju ktheva thash, më falë, cilin guxim? Ore tha do shpërngulesh në një qytet, në një shtet krejt ndryshe, në një qytet me 7 milion banor, edhe
i thua jo guxim kësaj, edhe aty u ndala edhe mendohesha me të vërtet që është guxim në fakt, sepse është ti është hera e parë në jetën time që kam thënë që kam edhe zoti e vetvetes, jo vetëm zoti i të tjerëve. Kështu që e kam pritur me shumë qetësi, do thoja unë. Nuk e kam menduar që është një guxim, e kam menduar që definitivisht do më ndihmoj në rritjen time edhe profesionale edhe personale. Prandaj e kam pritur shumë me qetësi, edhe e kam ditur që në një mënyrë apo në tjetër doja dalim edhe me diturimin normal, sepse kemi qenë bashkë në çdo hap të kësaj eksperiencë. Dhe i falenderojm gjithë secili që ka qenë i përfshirë në atë proces, duke filluar këtu nga koordinatori në rektorate, nga koordinatorët në dekanat, kështu që ka pasur shumë faktor, shumë njerëz që kanë ndihmuar në gjithë këtë proces dhe normalisht pa ato nuk do kishte qenë i mundur. Meqense përvojën e keni ndarë bashk, a kishin mundësi që të ziheni, të keni zënë, ka për shembull situatën tetov që mund të ndodhin shpesh, mos marrëveshje të ndryshme, apo atje përkrahni më shumë njëri tjetrin sepse ishit në një vend krejtësisht ndryshe të huaj, ke prekur në pikë delikate tash. Sepse nuk kishim mundësi, jemi si Marcia dhe Mio, ashtu na shohin njerëzit nga jashtë, sepse ne gjithë bashkë bëjmë mirë, po shumë po lajm. Ma mendja, prandaj jemi ato shqiptarët të temperament që edhe qoftë në rrugë, qoftë kudo që jemi, nuk kursejmë njëri tjetrin, qoftë për mirë, qoftë edhe për keq, domethënë ja themi njëri tjetrit aty ku është dhe aty ku jemi. Mendimin ndryshe. Normal. Dhe në Turqi kjo ishte në fillim me ato shokut ton turk kur dilnim në kafe dhe ne kishim dhënë diçka në shqip edhe ato ndalishin edhe tash prisnin që do zihemi seriozisht kështu me edhe fizikisht me në mënyrë verbale me njëri tjetrin, por jo, normalisht. Atje ishte interesant pasi ato thjesht i kishin kulturën e tyre bërtisnin, por jo se e kishin atë në mënyrë temperament ose ndonjë në nervose si për ose diçka e tillë. Por ne ishim pak më ndryshe dhe pas 2 minutash qeshim dhe bisedonim me njëri tjetrin. Edhe ato habiteshin, si është kjo e mundur? E kemi atë me diturimin, e kemi. Megjithatë atje ishte pak më ndryshe, domethënë, sepse në një vend të huaj ju ishi shqiptar, komunikoni në gjuhën angleze, besoj, në përspitale. Në gjuhën angleze, un pak arrita ta përvetsoj edhe gjuhën turke, ardita e ka ditur pak më mirë gjuhën turke. Un arrita pak ta përvetsoj, por normalisht është shumë periudhë e shkurtër për ta mësuar një gjuhë. Dhe por ato gjërat elementare mundja, domethënë dilja vet, shtisja vet, nuk e kisha problem në përshitore, gjërat e tilla, kur fillonin të më merrnin më shumë të holle e dalloja, domethënë këto pjesë të dija në gjuhën turke. Ajo është e rëndësishme. Ajo është që mos ngelni deri në fund të semestrit pa të holla. Ajo është bën një menaxhim. Pjesa e kontrollit personal është shumë e rëndësishme, veçanërisht kur jeni në një vend të huaj, pasi normalisht familja është krah edhe është shpinë fort për gjithë secilin student që është. Por jemi munduar që të mos e randojmë. Mos e randojmë edhe atë pjesën e familjes që në kanë dërguar atje dhe të mos e ngarkojmë prej atje këtu. Qoftë në mënyrë, do më thanë me budget, qoftë me kërkesën e të hollave ose gjërat e tila. Shëndetësia apo mjekësia si ishte në Turqi? Në nivelin më të lartë kam përshtypjen. Ke përshtypjen e saktë. Sepse fatkeqësisht për neve këtu që jetojmë permanent, mi po fatmirësisht për neve që e përjetuam si eksperiencë, mjekësia është aqë shumë e zhvilluar. E zhvilluar në makineri, e zhvilluar edhe në profesionalizëm, e zhvilluar edhe në aspektet kolegiale, do thoja unë, sepse mjekët në mes veti aqë janë shumë më shumë shokë se sa kolegë. Dhe nuk e shohin njëri tjetrin si konkurent, ha? Nuk e shohin as pak njëri tjetrin si konkurent dhe janë shumë të gëzuar kur njëri i ndihmon tjetrit. Dhe këtu mund të bëj dallimin e madh nga mjekësia jonë dhe nga aspektet mjekësore tona. Ashtu siç përmendi edhe diturimi, ne kemi atje jemi munduar të ju përshtatemi edhe në komunikim atyre, sepse atë që vëreja unë është se anglishtën nuk e kanë edhe shumë të zhvilluar si gjuhë, sepse e ka bërë të veten edhe ai aspekti që në Turqi ikin sa më shumë turiste dhe e kam parë që turistët edhe tentojnë të mësojnë gjuhën turke, kështu që nuk jam munduar fare të mësojnë gjuhën angleze. Kjo ka qenë pak si
pak sa si le të themi gur në rrugën tonë. Mirpo unë që e dija turqishtën nuk e kam vrejtur, mirpo ata që se dinin anglishtën ato e kam vrejtur. Duke përjeshtuar këtu mjekët eminent, do më thënë, ata po që e dishin anglishtën dhe e dinin anglishtën terminologjike të mjekësis, mjekësis do më thënë. Edhe normal që ashtu si që përmendi edhe të rimi turqishtën është zorë ta mësosh në një ko kaq të shkurtër, veçanërisht kur marim parasysh që ne kemi studuar mjekësi dhe pa. Termet mjekësore janë diçka tjetër. Tjetër, sigurisht, po. Diturim vlerësimi jytë mbi mjekësin dhe shëndetësin në Turqi? Do më thënë, nga pjesa e kolegialitetit, nga pjesa e si na kam prit mikpritja profesionale ishte tejet e mbreslënse. Kishte një rast, dhe me thonë, në transplant, kur ishim 2 orë i gjithë reparti e ka pritur mjekun, personal, ne që i kishim mentor. Edhe kur erdh një busqeshje shumë i qetë, dhe ne menduam tash, a do i themi ose jo që të hym, të shohim se si shkon punë e transplantit, dhe na, do më thonë, na u drejtua, a nuk jeni bërë gati? Edhe në mbetëm të impresionuar pasi që i gjithë reparti e prista dhe më nëndonim tash se do këndo një fjalë, do këndo një zëngë të vogël, do këndo një mosmarveshje, do një fjalosje këshu me fjalë, diçka e tillë, por jo, ndodhi e kundërta. Dhe duke u nisur nga ky parim bazë i komunikimit edhe i mirësjelljes, na bën që të mendojmë edhe nuk ishte hera e fundit që ishim në Turqi në mënyrë profesionale. Na lën shumë për të dëshiruar që edhe një herë ne të shkojmë në atë aspektin pozitiv të fjalës. Pjesa, do më thonë, e teknologjisë, pjesa e gjërave të tila se si udhëhiqeshin reparte në mes njëri tjetrit, se si arrinin në mënyrë shumë të shpejt dhe kronologjike, pa mos e ndërprer atë zinxhirin hierarkik të çdo reparti, deri në diagnostifikim të sakt dhe deri në shërim të plot të një pacienti. Pasi pacienti normalisht për ne të mjekësisë është shumë i shenjtë, pasi qëllimi jonë është të shpëtojmë dhe të kurojmë pacientët, atje ishte kjo në nivel shumë më të lartë, qoftë në mes të personave, po qoftë edhe komunikimi ndërmjet reparteve me njëri tjetri. Po, si e ndjetë operacionin e transplantit të mëlçisë apo autopsin, do më thënë, ishte një përvojë e re për juve, u emocionuat apo jo? Unë të vërtet, kur nuk e prisja që të them drejtën, ne kemi pasur edhe përkrahjen e studentëve, të pak të nun, përkrahjen e studentëve turke kemi pasur. Kam bërë shumë shok student turk atje, të mjekësisë, edhe nëse nuk isha informuar për autopsi apo për transplant të mëlçisë, ata më informonin. Sepse nuk do takonim neve çdo herë mjekët më eminent aty që të na tregonin e janë në transplantin e mëlçisë. Studentët ishin ajo ura lidhse në mes neve edhe mjekëve të atjeshëm. Me ndihmën e një shoku tim turk atje, më përmendi autopsin dhe e dija që do merja edhe mjekësin ligjore atje. Dhe thash pse jo, do doja shumë që të merja pjesë. Por që nuk e dija që ka disa procedura për të hyrë në autopsi, sepse normalisht i këtë bësh me mjekësin ligjore dhe jo gjithë qka që bëhet aty duhet të tregojt jashtë. Sigurisht pa. Jo gjithë qka, po asgjë. Edhe normalisht arritëm në repartin e mjekësisë ligjore atje, ku bëja autopsia, nënshkruajtëm disa procedura, normalisht veshje të veçanta, edhe unë gjithë pritën në fakt, sepse jam asi nga jashtë shifem si e ndjeshme, ja që të me thënë është fragile, është e ndjeshme, mirë po, ka qenë shumë normale për mua, edhe pse kjo mund të tingloj pak në aspekt të manjakut, mirë po, ka qenë shumë normale dhe interesante, pa dyshim, mirë po, shumë normale, nuk është që e kam pritur, wow, që ka qenë ka autopsi, normale, sepse normal që e kemi ditur që ka është autopsia, por që e kam ditur që asë njerë këtu nuk do kisha pasur mundësin të merja pjesë. Kur vjen puna tek transplanti mëlçisë, ka qenë diturimi ati që është diturimi ati që duhet t'i them më shumë falënderit, sepse atë ditë ku ka qenë profesori i nderuar Denis Balxhë, që është mjeku kryesor përgjegjës për transplantet e mëlçisë atje, unë nuk kam qenë prezente në repartin e kirurgjisë së përgjithshme. Pastaj kemi shkuar edhe një ditë tjetër, pasi diturimi kishte hyrë tashmë në transplant mëlçisë, edhe profesori, ashtu si që tha edhe diturimi, shumë mikpritës,
me shumë mirësjellje, vetëm u ka më shdrejtuar dhe më ka thënë, ende si ke larë duart, ende si nuk e bërë gati për të hyrë brenda, edhe unë nuk mund ta besoj që do jem një asistente në transplant të moçi, sepse në fakt kam bërë punë aktive aty. Është, më thonë të mbaje këtë, mbaje atë, edhe më mësonte, por edhe më jep të punë, më jep të angazhim gjatë procesit. Edhe mund të them që ka qenë një nga mund ta nënvizoj transplantin e moçi në Turqi. Detyrim për jetimin yt në fakt nga këto operacione. Pjesa e transplantit të mëlçisë e shpjegoj një pjesë edhe Ardita. Herën e parë kur kam hyrë ishte një diçka shumë impresionuese për mua, pasi nuk ndodhen askund në Maqedoni, në Ballkan nuk e di a ndodhen diku, por ne kishim fatin si student të merë një pjesë. Edhe në diskutime sipër, pasi që profesori ndëruar në obligon të që të bëjmë diçka që të ndjejmë edhe ne vetën si pjesëmarës në atë transplantin e sukseshëm, pasi që të dy operacione dolën të sukseshme dhe në fund. Të kisha dhe pyetje në radhë, si ishte përfundimi? Dolën të sukseshme pa tjetër. Pas një angazhimi të profesorit mentorit ton, nuk mund se si të mos dilte e sukseshme. Në diskutime si për kur na jepte ndo një diçka të vogël, që edhe ne të jemi pjesë e ati transplanti, na thonte, jeni shumë të privilegjuar. Pasi që studentët turk të mjekësis, derin në diplomim, nuk guxojnë të hynë në transplant të mëlçis. Shkaku i Covid-it, do me thonë. Por ju me që jeni student të huaj, do me thonë, të jashtëm, dhe mundohemi që të abëjmë një farë mënyre atë nderin tonë dhe mikpritjen tonë që të shihni edhe ju sa do pak se si funksionon këtu. Dhe një farë forme jemi të privilegjuar, realisht. Gjitha to studentë turkë në thonin, edhe unë do doje shumë të isha pjesë me ju, si Erasmus students. Të farë privilegjë, normal, po. Dhe pjesa tjetër përveç autopsis, ka qenë pjesa e oftalmologjisë, pjesa e syve, që më ka bërë shumë përshtypje, pasi mentorin që e kisha ishte një ndër 10 profesoreshat apo doktoreshat më të mira në Turqi. Dhe e udhëhiqte gjithë repartin, do më thënë me departamentet të ndara. Ishte specialiste e fëmive të kësy që merej kryesisht me deformimet të nervave, të syve. Do më thënë, gjithë shka ishte endame dhe gjithë shka e din të punën e vetë ku dhe për çfarë është, dhe se si është i profesionalizuar, pasi ndodhë një pacient të vijë me një diçka që nuk është në praktikën e ti, e thirë të këmë njerë kolegun tjetër, pa hezitim. Kjo është pjesë e kolegialitetit, që atje përshkruhej dhe atje ne kemi ndjerë, do me thonë, edhe ne, që ishim vetëm student, nuk ishim të punësuar aty. Por pjesa tjetër ishte edhe pjesa e autopsis, nuk ishte herë e parë, do me thonë, kemi qenë edhe 2 vjetë tjera në praktikë në Turqi, është interesante, ka ngjarje që tek mjekësia ligjore hynë pjesë bën edhe shteti, pasi vetëm e lejnë e shtetit ato kufoma mund të hapen, mund të rihapen dhe mund të zbulohet e vërteta, dhe normalisht nuk guxon, ama bashkëshu nuk guxon asgjë të del jashtë, pasi një presje, një fjalë, një lidhse mund të ndryshojë komplet një gjykim, ndoshta edhe të pafajshëm që mund të vuajnë një burgim, pasi bëhet fjalë tek mjekësia ligjore, mjekësia dhe ligji, prandaj quhet mjekësia ligjore, që të del e vërteta edhe të zbardhet realisht e vërteta, që të mos vuajnë njerëz të pafajshëm, dhe prandaj bëhet gjithë kjo punë që vetëm të del e vërteta. Me që përmendam autopsinë, më bëhet kurioze të di, domethënë nga çfarë kishte vdekur kura ju kufoma, kështë patë një aksident, apo ju nuk kishë informacione në bikta? Kur kam hyrë, kam pasur 3 kufoma. Me atë sa e mora vesë, sepse nuk dinin edhe shumë anglisht, dhe turqishtja ime, kur vinte puna tek ten me Turke, ishte pak qalon të pak. Njëri kishte dekur nga bidoze alkoholit, dhe në fakt, i dyti kishte rënë, një rënje e rëndë në tokë me një përplasjet kokës, ashtu e tregon të autopsia, ta shi, nëse ka ndodhur skena e krimit, nëse është ndryshuar skena e krimit, aty ende kishte ekspertiza që do tregonin rezultatin final. Mirë po këta dyaj mora vesh, pse ka ndekur në atë moment. Po sepse më bëtë kurioze, me që përmendë më autopsin, doja ta dija pak për afërsisht nga qëfar kanë ndruar jetë pra viktimat për të zbuluar. Atë nga bidoza alkoholit e kuptova kur në zonë mëlçinë dhe kur ende mundi
mundeshim të nuhasnim erën alkoolit. Ishte diçka, në atë moment e kuptova që me të vërtet alkooli është i dëmshëm. Një mësim shumë i mirë, besoj, një mësim shumë i mirë edhe për juve, por edhe për studentët e tjerë që kanë qenë atje. Në ndërkohë, përderisa ne flasim, mund të ftoja Regjin që në sfond të ndjekim edhe disa nga pamjet, një klip të përgatitur me disa fotografi, me cilat ju, domethënë, keni ndarë përvojën tuaj atje, edhe sigurisht për t'i komentuar bashkë edhe për t'na treguar të gjitha eksperiencat tuaja në Turqi, konkretisht në një spital. Këtu shumë foto e bukur e ka bërë qlirimtarja, është vajza të mamë në front. Kemi qenë në mbledhje me zëvendës kryetarin e Komisionit Evropian. E patë mundësin a qëtë atakojmë dhe bashkë me Ministrin e Punëve të Jashtme të Turqisë. Aty, ashtu si që tash, kemi qenë shok me student turk dhe ura lidhë se kanë qenë studentën turk dhe gjithmonë që na komunikonin lajmet të tila dhe evenimentet të tila, ne nuk hezitonim dhe shkonim direkt. Atë dit ka qenë një dit shumë engarkuar. Engarkuar, të thoja. Ja, këtu në salë kam tu. Këtu në salë të operacionit, tek dera do me thonë, të mos duke që mërënda ne kemi bërë vetëm foto, po kjo ka qenë thjesht një kujtim për ta ndjerë dhe për ta pasur një kujtim e tona, se si kemi qenë, para hyrjes në salë edhe gjëra tila, pas i thashe është eksperiencë pa përshkruar. Ka qenë pikrisht dita e transplantit mëlqisë. Kjo është, nëse nuk gabohem, delegat i Komisionit Evropian në Turqi. Kemi qenë atë ditë me diturimin, kemi pasur mundësi edhe të flasim, kemi pasur mundësi edhe të flasim për mundësit e të rinjve ku vjen puna tek Erasmus programi dhe jo vetëm të rive në Turqi, por edhe të rive në Republikën e Maqedonisë, sepse ne shfrytëzuam rastin aty për aty, të pysnim edhe për marveshjet në shkruara. Pasi ne kur kemi qenë tu, ka qenë dy javë më herët është në shkruar marveshja e re, 2021-2027, nëse nuk gaboj, marveshje e re me të cilën trefishohen çmimet, do me thonë rritet bugjeti, për Erasmus Project, qoftë për short term, qoftë për long term, qoftë për stadi ose trainership. Edhe këtu ne pa tjetër e shfrytëzuam rastin që të marim informata se çka ka ndodhur realisht edhe këtu tek ne, për të parë edhe se si do i kemi edhe në mundësit, pasi ajo është një eksperiencë, okej, tash përfundoj, por çka pasaj, por si që ne, do me thonë, jemi ndjekës të rregull të Erasmus projekteve. Shumë mirë në fakt. Edhe kjo ka qenë, wow, ka qenë nga ditët që jemi knaqur më shumë, do thoja unë, jemi argëtuar më shumë, ashtu si që dini, unë dhe diturimi jemi edhe qartër kryesia e Rotaraktit të Tetovës, edhe që bashkë me koordinatorin ton, Ajhan Gjëmer, që unë shfrytëzoreshti shumë, shumë të falemderoj, sepse në kanë ndihmuar tema se shumë, edhe pse aj nuk kuptoj në Shqip, mirë po, në ka marrë me vetë atë ditë, ka qenë dita e Rotari klubeve të Ankaras, kundër polios, kundër vaksinës polio, dhe jemi knaqur tema se shumë, sepse në kam pritur shumë, shumë mirë. Edhe poenta ishte shumë interesante, pasi që ne, do me thonë, në diskutime sipër, morem informata se ku është kjo lojë së mundje të këfëmije që shfaqet, a është një numbra shumë të mëdhej ose jo, dhe në thonë që nuk është shumë numbër i math i fëmijeve, por ka tendencë në rritje. Pra, ato thjesht bëni një parandalim. Dhe kjo në la mështë te për mbresa, se si janë organizuar, edhe ishte, do më thonë, si pjesë gjithë rotarianëve dhe rotarakteve që i bëjnë aktivitetet e tyre, shumë të thjesht, edhe, do më thonë, një mënyrë shumë e sukseshme, edhe, do më thonë, edhe atë mesajin e qartë. Edhe herën e fundi që jemi takuar me kryetarin e Rotary International, nga ka thonë që polio është një nga kauzat që Rotary International ka për qëllim të përfundoj. Edhe fotografia e fundit ishte me profesorin e nderuar Serkan Hoxha në kirurgjin kardiovaskulare që nga ka pritur tema se bukur dhe ka qenë një nga departamente dhe reparte që ne jemi knaqur shumë. A këtu jemi, këtu kjo është pjesa më e bukur dhe do mbaj mend shumë gjatë, festa e flamurit, këtu jemi me 27 nëntor,
pasi me 28 ish ditë e diel, dhe që askush nuk punonte, mm-hmm. dhe me, kishin vendosur që ta festojmë 27 nëntor. Këtu është edhe 10 vjetori i FSK-s, është edhe dita e flamurit. Jemi kënaq pasi gjithë ato pas që duken janë kadet të FSK-s që mm-hmm. bëjnë trajnime dhe shkollë atje, qoftë edhe të fushave të ndryshme, domethënë edhe për ushtar, por edhe të kadet të FSK-s të mjekësisë, domethënë që kryejnë mjekësinë që mjekësinë ushtarake. Dhe të takosh shqiptar atje është një emocion i veçantë. Këtu ka qenë një nga ditët e para në fakt, sa po kishim mbritur në Ankara, pas një jave kemi shkuar në Kalane Ankaras dhe kemi shijuar mëngjesin e parë turk në tradicional në Kalane Ankaras me gjithë student Erasmus të Erasmusit në Turqi. Këtu kemi student nga Spanja, kemi student nga Italia, kemi student nga Lituania, Greqia, Rumania, nga gjithë bota që kemi pasur edhe organizatën aqe Erasmus Student Network që na mblidhte ko pas kohë kështu dhe shijonim Kjo si amfiteatr më duket si klasë, do me thënë, keni pasur edhe teori? Ashtu. Keni dëgjuar edhe ligjërata? Këtu ka qenë dita kundër dhunës ndaj grave dhe kam pasur një fjalim atë ditë, është fotografi e bërë atë ditë, kam pasur një fjalim në mes disa folësve tjera aty, edhe këtu pata mundësin shumë të bukur, edhe të zhvilloja anglishtën time, në fakt, edhe të zhvilloja kapacitetet e mija në folje publike. Po. Edhe ka qenë një eksperiencë shumë e bukur. Diturimin e kam pasur për krahë. Këtu jemi me rektorin Nexhet Unuvar, profesorin e nderuar, akademikun, është rektor në Ankara University, i gjithë, do me thonë, fakulteteve, dhe këtu është e njëta ditë ku kemi qenë me, kur e kanë shfaqë ato për herë të parat pjesën se do të rritet pjesa e bugjetit të Erasmus projekteve, dhe për të parë realisht si funksionon Europa si një urë lidhëse në mes të rinjve të Turqisë dhe projekteve dhe të rinjve të Evropës dhe pjesës tjetër. Dhe këtu ishte edhe profesor i nderuar, pasi kjo është bërë në Fakultetin e Drejtësisë, ne kishim shumë afër, kështu që si ta edhe Ardita kemi marrë vesh pasi që na kanë ndihmuar studentët turk dhe nuk kemi ndalë, do me thënë, asë një event dhe asë një aktivitet nëse kemi marrë vesh dhe është një diçka që për ne do përfitonim dhe kemi shkuar. Edhe nga ka pritur shumë mirë, bile nga tha që me Republikën e Maqedonisë do kemi edhe marveshjet e tjera dhe bashkëpunimet e tjera. Këtu, kërë shot këtë foton, pak më qeshet, pak më qahet, pasi që Florentina dhe Abdullahu i kemi kolegë, janë nga Kosova, janë shokët tonë, i përshëndesim, ato janë Erasmus në ELAZ në Turqi, në degën e stomatologjisë, dhe është, do me thonë, ELAZ është një qytez, nuk është shumë e zhvilluar, nuk është si Ankaraja, dhe ne, unë dhe Ardita që ishim shumë të lodhur nga jo mbingarkesa e njerëzve dhe mbingarkesa e Ankaras, dhe ato ishin, ua, sa bukur, do shkojmë për sëria, ne këtu ishte nduket hera e tret ose katër që isha këtu, këtu jemi në vendin e vdekjen, në varin, do me thanë, ku ka vdekur Ataturk, Mustafa Kemal Ataturk, që një jetësi edhe babaj i Turqis, edhe këtu kemi bërë një foto të përbashkët bashk, aty ka ato, ka e ndërtesa është, do me thonë, edhe pjesa ku edhe gjithë e vizitojnë. Njëtë si Anët Kabir, do me thonë, është një nga vendet që e simbolizon Ankara. Nuk mund të shkosh në Ankara, pa mund të shkuar në Anët Kabir. Kjo është pjesa e studentve të Universitetit të Tetovës, duhet sekur, janë gjithë, këtu jemi në mjekësi që kemi qenë Ankara University, kemi nga Kosova, nga Preshova, nga Struga, Tetova, gjithë ne të përfshirë në Fakulteti Mjekësisë të Tetovës në Ankara. Edhe këtu kemi bërë një foto të përbashkët me Erasmus Students Network që bën të lidhjen e studentëve të huaj që vinë dhe studiojnë në Ankara. Dhe Samiri, keni mbajtur mend emrat e vendeve, emrat e personaliteteve. Sepse i kërkonim dhe shkonim. Ua, këtu është shumë foto e bukur, jemi gjithë shqiptarë këtu, pike parë. Këtu jemi gjithë shqiptarë, gjitha trevave, kishte nga Malizi, kishte nga gjitha, do me thonë, nga Preshova, Kosova, Macedonia, gjithë ishim këtu. Edhe i ka qenë një moment shumë i bukur, pasi jemi ndjerë si në shtëpinë tonë, duke falendruar koordinatorin Serdal, i cili është shqiptar dhe nuk e ka humbur gjuhën, e ka mundur që ta kultivoj edhe tek fëmijët e tij, edhe tek prindrit, edhe gjithë që vinin, ishte një motiv edhe një shtys
kryesore që gjithë shqiptarët të mos e harrojnë gjuhën e tyre, mos e harrojnë atë se çka ne kemi bërë për vendin tonë dhe të tjerë çka kanë bërë për vendin tonë. Pas mund të shihni edhe figurat e ndriturat të kombit tonë, qoftë ato patriotike, qoftë edhe ato shkrimtar, të cilët në kohërat e tyre kur i kanë bërë këto janë sakrifikuar, qoftë edhe me jetë. Kështu që ishte një, domethënë ishte një shpizë e vogël, por me shumë emocione brenda, na bën të ndiheshim shqiptar, ama tamam shqiptar në mes të Ankaras dhe jemi njerë shumë mirë. Po, do me thëmë përveç pjesës profesionale, praktikave në spitale dhe në fakultet, keni pasur edhe atë pjesën tjetër shoqërore, për shembull keni vizituar muzej të ndryshme, keni manifestuar evente të ndryshme. Kjo është realisht esenca e Erasmusit. Pjesa profesionale, okej, është, por pjesa të njohësh të tjerët, të njohësh kulturën, të njohësh njerëzit, të njohësh edhe ne nuk e kishim imagjinuar as pak se do shkojmë do njohim atje shqiptar, të cilët këtu nuk i kemi takuar dhe gjysma prej tyre nuk s'di sa herë kishin ardhur në Tetovë dhe ne nuk e kemi ditur. Kështu që ishte një rastësi dhe domethënë kemi kërkuar nga vetja. Nuk kemi ndenjur vetëm në atë comfort zone-on ton, do e bëjmë atë punën tonë dhe do shkojmë. Por jemi munduar që të shfrytëzojmë çdo ditë, të shfrytëzojmë të dalim sa për një kafe, të shohim se si jetojnë atje, të marrim informata të reja dhe realisht të shijojmë Erasmusin ton. Dhe këtë kemi bërë, kemi shijuar Erasmusin ton. Unë mbaj mend një fjalë që kur kemi shkuar, para se të shkojmë, kemi pasur një mbledhje me të nderuarin prorektorin profesor Shefikun, edhe na ka thënë që ja po a jap një këshill të mos rini aqë në për KFC e në për Burger King, se keni kulturën turke që duhet ta njihni dhe që është detyre juaj ta njihni, sepse do rini aqë gati se gjys viti dhe ju lutem të mos përqendrohemi vetëm për atë që kemi shkuar, por edhe pjesa kulturore le të jetë ajo që duhet ta njihni atje. Edhe me të vërtet unë dhe diturimi kemi ndjekur gjitha këta evente, kemi dhënë edhe kontributin tonë në këto evente. Unë kam pasur rastin edhe me kryetarin e nën kryetarin e Komisionit Evropian të bëj një bashkëbisedim shumë të mirë fillt. Edhe gjithashtu edhe me qendrën kulturore shqiptare atje kemi pasur një bashkëpunim shumë bukur, edhe me muzeet, edhe me Ankaran, si qytet Ankara janë shumë qytet i madh. Un kam disa vende, kam dhe listën që nuk kam mundur t'i bëj tik vende që është dashur të shkojmë, mirëpo s'kemi pasur kohë sepse Ankara është shumë qytet i madh dhe me shumë traditë dhe kulturë. Ajo që jemi munduar është të marrim atë kryesoren, kam mësuar shumë për Atatürk-un që është një nga figurat shumë të rëndësishme në Ankara, për gjithë Turqinë, por veçanërisht për Ankaranë, dhe mendoj që ja kemi dalur mbar me atë që quhet mision i joni si student të Erasmus. Kush ka qenë për Erasmus projektet, e din që kështu realisht jetohet Erasmusi dhe kështu bëhet mënyrë sa më të mirë të mundshme. Kështu që besoj se ja kemi dalë, normalisht mundeshim edhe më mirë, edhe më shumë, normal dihet ajo pjesë, por ja kemi dalë edhe pjesa e më impresionuese ka qenë kështu jashta pjesës që kemi njoftur pjesën e shqiptarëve atje. Atje, sigurisht po. Dhe kam vetëm një element për në fund, me qenë se jemi dhe në minutat e fundit të intervistës, a ju mori malli dhe a ju mungon të Tetova? Me qenë se një përvojë është zakonshme, por me gjithat, kishte një lojë nostalgie për Vendlindje? Tash të fillon të flasim këshu, gjithë dhe në thonë, jo, be jo, se nuk është ashtu. Dhe më thonë, realisht po. Realisht po, të merë mali, unë nuk kam as vlas motër edhe për pjesën e familjes ishë pak me rënd, kam komunikuar vazhdimisht me nënën dhe me babaj, normal, pasi që ishë pjesë e vështirë, jam i vetëm fëmi në familje, të këpjesa e familjes po, kjo është ndjerë normalisht, edhe të këpjesa e Tetovës, që të fshatit ku nga vijun, nga fshatit kam janë, pa tjetër, gjithë të mungonin, do me thonë, nuk e merë me ment se mund të të mungoj edhe një grop në rrug, mund të të mungoj edhe një për cilën keni kritikuar shumë kur keni qenë këtu, të të mungoj një shenjë e cila është gjysmake në rrug ose për probleme tjera me të cilat ne ballafaqohemi çdo ditë. Por realisht unë jam atë pjesën që nga do që të shkosh, vendi nuk harohet dhe rënjët nuk harohen. Pjetja profesionale dhe eksperiencat e tila për atë është bota dhe ne kemi mundësi të dalim që të shohim, që të marim shumë prej tyre, që të marim shumë prej të tjerve, dhe të rikthejmë këtu. Pa tjetër, aty do kom ngull që këj realisht është një mesaj që
çdo kush që të shkoj, nga ato që të shkoj, të vi këtu të kontriboj. Vendi jon ka nevojë për ne. Sigurisht, dhe ne kemi shumë nevojë për mjekëtëri si ju, dhe uroj shumë që të shihni shumë nëpër botë, por sërish të vini edhe ato përvojat të jepni kontribut në vend lindje. Unë ju falenderoj shumë që ishi pjesë e misionit. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë, të vokosh si një shtëpi e jona. Faleminderit juve për ftesën. Na lëvizi mirë kjo intervistë sepse na përkujtoi edhe për pak për eksperiencën e atij. Faleminderit juve për përkrahjen. Faleminderit Ariana personalisht, që mendojmë që do vim prapa, po. Patjetër që po, unë shoh shumë këtë bisedë, nuk kemi lënë dhe shumë pjesë për të folur sigurisht në ndonjë emision tjetër. Ju të shoj shumë suksese në misionet të cilat ju i keni. Gjithashtu, faleminderit shumë. Faleminderit. Të nderuar shikues, vazhdoni të qëndroni dhe mtutje me ne, do të bëjmë këtu shkëputjen e fundit publicitare.